kësaj radhe kam përzidh për juve një hadith të Resulullahit a.s. Kemi thonë disherë se hadithet janë mesajet më të mira që i përqon kjo pejgamberi Allahut tek umeti ti. Ma dje, spjegimi, sqarimi, elaborimi i haditheve është nga mësimet më të mira që njeriu dhe robi mund të i përvecon në jetën e vetë. Se se cëtë i hadithi Resulullahit dërgon mesaj, mësim, është kodë në veti. Andaj me lejnë Allahut, unë kam zhjith një hadith që besoj që është e udhës të flitet, ma dje dhe e keni ndëgjuar ju nga gjallarët, mirë po, nuk ka fare të keqe nëse përsëritet. Edhe kemi të reguar së disa herë, se dukush jep një qasje, ndryshe prej ogjës tjetër. Tjetëri elaboron dhe jep një farë kundërvështrimi ndryshe nga i tjetëri. Edhe kjo është ai diversiteti, lojlojshmëria, dijes, e cila është e barazume me mugjize, se këtë feja Allahot është mugjize, edhe hadithi Resulullahit është pjesë e mugjizës, pjesë e vahjet. Kam titullu këtë ders të këti hadithit, njëriju nuk ngopët me pasuri. Njëriju, biri Ademit, nuk ngopët me pasuri. E fillojnë nga hadithi Abdullah ibn Enesi, Abdullah ibn Abazi, dhe Enes ibn Maliki, radiallahu anhuma, të dy sahabët, Allahu qofti i kënaqur me këta, thot e kena ndëgjuar të dërguar në Allahot i cili thot, Lau kane li ibni Adem, wadin min dheheb, il temese ma'u wadien, akhar, walen jem lehu femehu, illa turab, thumme jetubu Allahu ala men tab. Këtë hadith e transmeton imam Bukhari, për të cilën thot pejgamberi Allahut, në qofë se biri Ademit do të kishte një lugin me ari, do të dëshiron të t'i keshe dy lugine. Vazhdon robi, lakmon, nuk ngopët, edhe goja e ti nuk do të mbush asgjë tjetër, për pos dheu që janë nalë këtë oreks dhe apetit që njeriu për derisa është gjallë vetëm lakmon. Allahu ja pranon pendesën apo pendimin ati njeri që pendohat. Kjo është teksti hadithi ne në dhijim dhe jopë me një farë spjegimi me mundësit dhe aftësit ton që ne ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Fjalët e hadithit përputhen me natyrën dhe instiktin e vërtetë të njerëzit, i cili gjithmonë dëshiron të përfitojë sa më shumë nga të mirat e kësaj bote. Kjo dëshirë i është e rënjosur thellë në natyrën e tij, por ai duhet të bëjë ballë edhe rezistent këtij instikti që e shtyn vetëm pas plaçkës dhe bukurisë të kësaj bote. Do të thotë, ne kemi të instaluar në vetën tonë me lakmu, me pas, shtëpi, pallat, ari, argjend, të holla. Natyrë është, nuk fajsohet kjo. Ajo që është faj dhe gabim, apo për të cilin do të marrim në pyetje është ballafaçimi, rezidenca ndaj kësaj, a? Sa po mujmi na me sfidu, kjo do të jetë përgjësia jonë me të cilën ose do të paguimi nëse dalmi nga dhjimtar, ose do të dënumi dhe ndëshkojmi nëse dështojmë dhe qalojmë para kësaj sfidës. Kjo hadith profetik fletë se njeriu, se si njeriu mund t'i bëj ball kësaj dëshirit fort. Rezistenca ndaj kësaj dëshirit fort arrijet duke u penduar dhe duke bërë vepra të mira. Allahu fletë për disa prej tipare dhe këti realiteti që e ju shumë herë, të cëtë janë dhënë elementet për përfitimit e kse dënjas. Allah i ka përmen edhe pse Allah i di mas mirti natyrën i njeri ju, ta e vete ka kryu,
edhe disit cila e i hosh e tërhec, cila e bestis dhe e mërzit. Edhe i ka përmeni, ka regjistru në Kur'an, që t'jemi ma vigjilent, t'jemi ma sy hapër. Edhe ka thënë Allah në Kur'an, zujin e linesi, hubbu shahwat, minë nisa, wal benin, wal dheheb, wal fidda, wal khajle. Njeri ju të zbukuru, i është bo e kanshme, i është bo jose, provokuse të hejtëse, cëta nga dynjaja, shahwat, pasionet, kanjet, duke nis, minë nisa, nga gratë. Wal benin, edhe fëmijët e tyre, a e mashtrojnë e tërheqen, a e baba të tje, a e da tje s'ta prishi, a e me baba tje, a e da tje, a, si a thënë zemrën, nuk ja prish dëshira dhe lakmit. O dhehebe o lfitda, ari, argjendi, a ka njëri në dynja, që nuk lakmon mas arit, ma dje lufta që ka duke ndohë këtu, në kitë globin, univers, këtë është ka ki kërësor është gjë materiale plasha këse dynjas, ari, argjendi, pasuria, që është kaluse. Për asë gjë tjetër, ka faktor dhe element tjera, ma e që është, ky që është pasuria. Burave jeshtë jeshuar dëshuria pas gjërave të dëshiruara, për gratë, fëmijët, ari dhe argjendin që e grumbullojnë, ku ajtë e bukur, baktit dhe arat e liruara, dhe alike me të lëhajat të dunja. Mirë po tjeni të bindur thedhë, se këtë janë knacit e kësaj bote, s'ka dojnë afati, i vjen fundi, e këzon një vjetë, 2 vjetë, 10, 30, 40, 50, fund dhe end. A, mirë po këthimi Allahot, këthimi do tjeket të kë Allahon, subhanu wa ta'ala. Startona pjesë për pjesë të hadithit, me spjegu dhe me elaboru. Në fjallën e parë, që thot për nga meri, në qofë se birja demit, do të kishte një luginë, apo një rekë me flori, do të dëshiron të t'i kishte dy. Këtu profeti a.s. e zbulon natyren e vërtet njëriut, i cili asë njerë nuk është i knaqër me caktimin e Allahot, por gjithmon vetëm kërkon dhe kërkon, është në kërkim të vazhdushëm, nuk ndalët, i ban një mjera, starton 2.000, i ban 2.000, 4.000, i ban 4.000, 8.000, e ban një shtëpi, një kolibe, një strehem, të në tonë dytën, i ban 2, të në tonë tretën, e ban një makinë, një vetur, do të dytën, nëse ka dytën, të ban një matëmi klasë, kështu nuk ndalë taj, s'ka të ndalura. Fjala e profetit a.s. Biri Ademit, të regon dhe nënkupton, se kjo natyrë nërzore, nuk ekziston vetëm me një popull apo me një fis, apo me një racë, apo me një komunitet. Ametën, mutlak, superlativ, që të më thonë e përgjithshëm. Krejt njeriu, qoftë arab apo jo arab, qoftë i zi, qoftë i bardh, qoftë dhe një racë tjetër, krejt njerëzit e kanë këtë veti. Jo vetëm në shqiptarët. Të gjithë njerëzit që frimosin edhe mojnë frim, ata e kanë këtë instinkt me deshtë, me lakmu mas dashurisë kësaj dunjas. Pa kurfar përjashtimi, fjala ari apo flori nënkupton se njëri është i gatshëm që ta përvecoj gjithë shka që ka të bëj me të mirat materiale dhe asë njerë nuk i shiknaqën më asgjë, duke qenë se gryksin e njëriut nuk e ngup ari, atërë qëfar dojë loj gjithë tjetër nuk e ngup. I vetëmi valut, material, që nuk shdu këtë kur, dhe nuk i skadon a fatë, është ari. Tjerë të skadojnë, a ishte marka e Gjermanijës, sa shkukon, ari, prej kur Allah e ka kriju, te në ditë kiametit, e ka përmen këtë element, jo spontalisht, po duke e ditë se që kjo, nuk i skadon, lakmojnë arit, nuk i del muda, kredve ju del muda, kredve, arit të petë jo. Me gjithë ta kjo nuk e ngopë, njëri është gryksin. Atere, zbese se dukën qëka tjetër e ngopë birë në edhimit. Përgjigjën e kësaj pyetje, e fjala e dytë në vazhdim. Në të vërtet, kjo fjali është një qortim i ashpër, për ata grykës, të cilët nuk kanë marë mësim nga jo që ka ndohë popëve të më parëshëm. Sa do që njëri ju përpichet të grumbullon, sa më shumë nga pasuria, vjen koha që do të vdes dhe në varë
barku i ti do t'i mbushët me me dhe. Ndërsa fjala e tretë e vendosur çdo gjë në vendin e duar për këto që dëshiron të kthehet tek Allahu dhe shpreson tek amnestia hinore, fjala e Resulullahit, Allahu ja pranon pendimin. Që të thot, ky do të blirën më katë, ky mas i lakmon mas mirës, dë mos, edhe imi të prirna me bodën e gjuna dhe më katë. E qka e pason më katë? Pendimi. E Allahu i lartësuar vazhdimisht e pranon pendimin e rjut për dejsa i pendohet dhe kërkon falje taj. Përfetimet e nxjerrja nga hadithi Resulullahit. Një, dëshira e flakt e zjarrit e njeriut për të pasur pasuri. Uf, lakmi të madhe njeriu për pare. Demek, madje mund të thonë edhe lakmi ekstreme. Ha? Sa më shumë që jep, nuk ngopët. Një, dy, njoja e natyrës e njerëzve, edhe këto është mirë, është një mesazh, ata që kanë thirrsa dhe davëgji në kokën e tyre o gjallartë, du të me njoft natyren, tabiatin e njerëzve, se duke i njoft natyren e njerëzve, ky mund me qeni sukseshëm në thirrje dhe misionin e vetë, se se mos të njoft natyren, dështon. Andaj du të me mishpalos, ku është në mesin e shqiptarve. Shqiptarë, qëfar komunitet janë, qëfar natyre kanë, du të mi ditë, 1, 2, 3, 4, edhe e menagjon dhe arton davetin tanë. Për me qenë i sukseshëm, se për ndryshe, balavaqosh edhe dështon, su mazabër, nësi i një natyre njerëzve, kupton, e mërve se natyre njerëzve, lakman, duhet mi o dhanë, jo mësë mi dhanë, jo, duhet, edhe jo rasish këna me tek, se si për nga mire Allahot, në ndër lufta që i ka ba, ju ka dhanë nga plaçka e luftës, ma dje ka dhanë, disa njerës nuk i ban të lumëtër për posë dhe pasuria. Je plek, aj, bëhat pjesë e agendës tonë, pjesë e dhe primtarijës dhe aktivitit tanë. Nuk e do pa para, si do të pëllë dhe pa e logë, theje lekin e, a është burekin, është një formulë që e qarkullon mesin e shqiptarve, është realitet, s'po thamë 100%, ama, duhet, tre, Allahu e pronon të u bën e ati që pëndohet. Kjo është alo? Më interesantë dhe më rëndësishmje. Fillojmë një nga një. Dobija e parë, dëshira e flakt dhe zjarët e njëriut për të pasur pasuri. Në këtë hadith, Resulullah a.s. ka folur për dëshirën e zjarët që ka njëriu për të pasur madhë dhe pasuri. Njëriu është i gatuar që ta doj pasurion. Qështu Allah e paska gatu. Për me desht, a, për këtë arsyje, a i përfiqet që ta mbledhat. Allah ka përmin Kur'an, shumë raste, ka thonë, innehu li hubbil khairi shedid, njeri ju e do pa mos pasurien. A jetë tjetër ka thonë, o të hibbu në lmale, hubbel gjemma. Uf, qëfar shprej ka përdur Allah, në gjuna arabishte, ato që e perceptojnë, nocion, thot ata i dojnë së te për mi pasurin shumë, ekstrëndi shka ha? shumë e dojnë, jë me mos jë me karar, ha, pa e sop po, pas të ka thonë elledhi gjema amalen wa dede natyra njërijut, karakteri dhe tabiat është, ka qëtë me grumbullu mi mush gjepat, ha, mi mush të kontot atë të banka ta mushi, dhe në fun wa dede edhe është koprac, s'ko qep një paksun, a? A, argjita, oj fisnike, ku shku me 50 euro? Pe kam qëtë thëmir me ble hargj, du të më hangër, te afish me mledha, por me mledhë du të me dhona, po? Nuk ka dëshirë njëri ju fare. Kështu është, ku t'i lelin sen, malkuar qoftë njëri ju, sa i keq është, shumë është i keq. Njëri ju është nëse mështë qenë rahmeti dhe mirësia Allahot, ma tiran, ma i padrej, ma zullum qar, ma i njëran, se njëri nuk ka. O kene linsenu, dhalumën gjehura, a të dhe kuran, njëri ishte mizor, edhe i njëran gjahil, i kalon kufit, edhe të kuqët i kalon.
Elhamdullahu është mëshira Allahot, rahmeti Allahot. Shenja dhe simptom në univers e nalin, e goqitin, e frenojnë. Ndalu pak, ndalu mërse ko Zot, ndalu mërse ko, për ndryshe, njëri është i qëtë ditë që mas dhonjës pasuris, i flakt. Djetari i njëri shuar, Shekhu Thejmini, Allah i më shëroh, thot, birja e ademit, asnjë nuk ngopet në pasuri. Nëse ka një lugin me ari, do të kërkon dy lugina. Ndërka që barkun e ti, nuk e mbush asgjë tjetër, përveç dhehut. Kjo do të thot, atëherë kuraj do të vdes, të varoset dhe të talë botën, që atëherë e mërvesh. Ju e dini se njëri ku ndron jetë, thuhet se durët i le, qka? Tapër, smerë, ma dhe shka është aja për qudin e juve të temën, në gjallartë edhe kur ti qefinusme, qefinet ja bojmi pa, pa gjep, se be po zjep, pa më vëkji, hajde merë, as gjepit, kur gjo me morë, se bol ma, qatër e merë, qatër e bot e qartë, a, ma vonë du tjede, se o që të temëm nga zaliu, njeriu, njerëzit në dynja janë në gjumë, kur shkojnë botën gjedër, zgjohën, është realitet, nëse një qëta si adit, adit nuk o, po është thënje e imam Gazali, jo të botë paktën, është një thënje nga Selefi. Këtë fakt e ka përmendë Allah në Kur'an, edhe ka përmendë se njeri ju është i dhënë mas pasuris, dheri kur, kërë këtu është vdekjën ftofët, që atër e nërët edhe mo, nuk banë kalkulime dhe hesabe, elhakumut të kethur, hatta zurtumul me kabir, Allah thot, njeri ju është hutu, është habit, duke bo garim, a, edhe rival mas pasurijës, deri kur nalët, kur i bot stop t'i bola, hatta zurtumul me kabir, deri sa nuk i vizitoni varët, që da thot, deri sa nuk futësh në varë, vetëm që kjo, që i thëndëna, edhe aj bokë si fund, që e zdronë në kaut, vetëm vdekja, për ndryshe, njeri ju fare, a, kështu qenë ka, i quditëshëm, që do thot, ju ka hutuar rivaliteti për të pasur, apo për me konkuru mas pasuris, fëmive, saltanatve, deri se aron edhe respekti dhe bindjen ndaj Allahu Gjeleshanu. Pastaj vazhdon në këtë gjendje, deri se jerë vdekja njeriut dhe varoset në përvare. Mutarifi është një nga sahabët transmiton, në falë, nga tabinet, a i transmiton nga baba i vetë, a i thot, shkova të kërësullullaj, a.s. i cili lezon të ajeti në Kuranit, helhekumut të kethur, hatta zurtumul me kabir, kella sofe të alemun, thumme kella sofe të alemun, ha? Kella lau të alemun e ilmë ljekin, le të raon në lëgjahim, thumme le të raon në ajnë ljekin, thumme le të selun e jo me idhina në naim. Ka përmen këto tre shtresat diturijës, që ka përmenim një kaimi se ka dituri, që thuat ilmë ljekin, dituri binëse ajnë ljekin, dituri me shikim që i shes syri i balët, e dituri që thot haqë ljekin me realitet bindjës. Në kërë një për vdekën, ama me të njime, ale së këna prejtu me sy, kur të prejtu na, kjo i në gjonë se kështu me thonë, e, a i që fara mbëlsirë është të leqja, e fillojnë më ta bonë, më ta ndreqë, më ta qenis, më ta vajtu, më ta përshkujtë në formën më të mirë, ata, më ta bëkanqme. Mirë pa e petë jetë informovë, asë gjë më tjepër. A për mu avancu ma shumë, kur ta këshesh me sy. A, që kjo këna? Që kjo këna? Treqja? Ta është, dytërejo ta është ma ingritur paka, ma avancur. Kur ta është, kur ta konsumojsh, a, se ndroj treqje me kur gjo. A gjështu? Na, lësë këna shiju. Ne nuk këna shiju akoma alo islamin. Ne vetëm këna informatën bë islamin. Alo se nga ti po bash bukur, begatit dhe mirësit dhe vlerat islame. Po ta shijojme? Andaj dalimi muslimat me ato tjerë të kanë informatën bë fejen, nuk ka i njëtë. Ka disa njerës, ni nama, nuk janë muslimat, nama kanë informata. Thëta bes, ne thëna të pse? Ti du me shijo vla, mullën si mullën, shë, shijoja që farë fije ka mullën, u kur të shijosh, shijoj islamin, që atër është ndryshe, falin në namaz, agjera, i bëzëqat, i bësadaka, therë kurban, bazë vizit, badua, istikfar, lutje, që atër e merë për masa, adhurimi jatë, i badeti jatë, a, perceptimi fejes, dhe të mi informata, e thatë, e thatë, e asgjë, asgjë ma tjetër.
Thot ki sahabi shkoha tek pejgamberi Allahut, i cili lexoi ajetin që lexova para juve, elhakum at-takathur. E më pastaj pejgamberi Allahut tha, çfarë tha? Yekul ibn Adem. Thot biri Ademit, mali mali, ah pasuria ime, ah pasuria ime. Wa alaka ya ibn Adem min malik illa ma akalt. O biri Ademit, çfarë kanë ngelur nga pasuria përveç ato që ke hangur? Fafnejt, masi që kja ngër, e ki mbaru mu, e dini se të hani du të më shku. Apo, au le best fe, fe e blejt, apo të shka shka e ki veshur nga e pasuria dhe është vjetru. Au të sadak, tha ndajt, apo ata shka e ki shpenzuar nuk të Allahot dhe ka kaluar. Në ndërsa përveç këtyre gjërave, ngel ose nuk ngel, gjë për njerëzit. Mojnë men, kreq ka e merë, e han dhe konsumon, dhe e vesh dhe e këzon, zhdukët, vjetruat, dut me hargju, për posa ta që e këtan sa ta ka me dorën dhe djatë. Aja mbete konto e se vapëve. Ti menon se ki hup një që dinar për se këtan, i këtan 50 dinar, apo i këtan diçka. Oshtë regjistru në konto, kur të të befasosh në ditjen i kiametit, sa i nuk hupas nisen, tha Allah, kur të të nëzirë për para, e ki dhën këta, e ki shuzu këta, ki bozef në unën, tezën, alën, agjen, dajen, mikun, dostin, gjamijet, projekte të hajrit, çdo sen do tjetë e regjistrum. Ndalimi i rivalitetit apo i konkurencës për të mbledhë sa më shumë pasuri, nuk do thot uretje ndaj pasurijës. Jo, jo, jo. Tast mos keç kuptojmë. Jo, rastisht do ta cekë këta që thotë e hoxha ta ka duka me urejt pasurien. Jo, jo, jo. Mos nuk janë gjona zi e bardh. Ka një farë diversitet lojdoshmëri një ngjyre më ndryshe. Por qëllimi i vërtet i ndalimit është se njëriju duhet të kërkoj pasurin në rrug të liqme, të shëriatit, dhe duhet të shpenzoj ata po në rrug të liqme. Mere, ama, si me fiton ti? Pasurin po lejot, ama jo me haram, jo me zullum, jo me i nërhak dikuna, edhe ta shka e merë, e shpenzoj në rrug të arit, duke janis nga ja që është rrethi më ingush, nga fëmi të partnera jetës bashorta, vlaznit, motra, nana, baba, kështë më radhë, edhe ku e këkon nevoja e hajratit, e jetimit, e fukaras, apo në dobit të shoqërijës. Për ndyshe, ja, të fiton pasuri, muzik, pasuri, shkon kafe, shkon me gratë e uja, e kini qënë të shpia, kjo loj, apo kjo form, është ndaluar dhe urejtur në islam. Po ashtu, pasuria nuk duhet të zotroj zemrën e njeriut, por njeriut duhet të zotroj atë në dorën e tij. Edhe kjo shumë e rëndësishme. Pasuria, qëto du të më konë? Jo qëto. Se me ka bu me inqëto shumë rëzik. Ah, më ti në zemër. Ma, një që në kalkulime, a me dhënë, a mës me dhënë. A t'japë, a mës t'japë. A më shtotë, a më mëzot. Ah, në gjepë, ku t'a ki shetër. Andaj ka thonë, Abdullah Mbareki e ka pas pasurinë në gjep, thuhet se nëse është bënë ai thirrje për hajrat, këtë pasurinë ka dhënë. Se thot, jam pajtu me zemrën, mos më përzit e parja. Parën ka shtin të gjepi, e fare jo të zemra. Kjo është tek na një test dhe sfit, se na pasurin e shtin ma në zemr. Këto mrejna, edhe zarë është me në zemrë. Zemrë e që ditë që më është, me zonë vëna të ja. është mish, e shtin mrejna. Ha, është ka i banë mo. Mu është me në zemrë mo, problemi madhë. Me të vërtet, pasuria është prej zbukurive të kësaj bote. Allahu e ka përshkujt në këtë formë, el malu el benun, zinët el hajatu dunja, vërtet pasurje madhi, dhe fëmijet janë zbukurim, stolise dhe knasit e kse dunjas, mirë po, vazhdo në jeti, o el bakijet u salihat, khajrun a indi rabbi ke thawaben, wa khajrun emele, mirë po, dhe që me fëmijetje, në eveshin, el bakijet u salihat, ato pun të mira që qunë mbetëse, janë më të mira të zotë jotë, më shpërblim, edhe kërë një mele, edhe shprejse ma e madhe. Nësa të ka, një hajrat, një dhikë, një stikfar, kjo do të është ma e vazhdushme, nuk i s'ka do në fati, edhe shprejse jote për botën tjetër. Qenka për me pasuria, stolisje. Po më stjapëmi një koncept ma shumë se kjo. A be stolisje është be? Zbukurim. Ma shumë nuk bota ja. Ha? E na po ja ndrujmi vendin, e normala e sjetë, pasoja. Fej islami nëzit njërin që të kërkoj riskun e ti e të mbledhë këtë pasuri. Por me kush që pasuria të mos e shmon nga adhurimi Allahot. Allah i lartësuar thot në Kur'an,
وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة، ولا تنسى نصيبك من الدنيا، وأحسن كما أحسن الله إليك. ثوت برپيشو ما تشكا تكاظن الله تفتوش نيتن بوت السهرشمة دوك مصاروار نصيبن إيسن تيتر تكساي بوتة بوي مير نيرزو أشتو سيكور چه بري مير الله پر تي. أشت اندرسان شرى پا إريتن الدنيا مرة هيسن الدنيا هس أما هيسن يو كريت كلاشن مرة پو يو تكريت me mas, me peshore, si të kalen jash peshores, te i kaluat edhe kufini, edhe ban të razira dhe nga tresa në tokë. A ky ajet kuranor e lejon grumbullimin e pasuris dhe kërkimin e riskut, për grumbullimi pasuris nuk duhet të sëndoj bi shpirtin e njëriut. Për nga meri Alisam ka thonë, një më lmel, ala rëgjullin sali, au ala almeru sali. Pasuria, sa e mirë është ajo pasuri që ngjindet në dorën e njëri të mirë. A pasuria më e mirë, malli më i mirë është tek dora e njëri të mirë, që është bujar gjumërt. A më e keqja pasuria është që ngjindet ai kopraci, i cili e shpërfidha e keq përdor pasuri. Hakim ibn Hazim, ka qenë një sahabe, thotë, i kërkova Rasulullahit për të më dhënë diçka, dhe ai më dha. Pastaj kërkova përsëri. Oj, druga lojt, kam nevoj për diçka, sërish më dha. Pastaj kërkova për sëri, diçka tjetër, sërish më dha. Shka i thumi ato njerës ka lakmojnë shumë lipin? A kene nëjtë tërëm shka i thumi disa njerës dhe vetëm lipin. Jagma. Si? Ne i thënë Allah skuc, si i thumi, ha? A i thënë Allah skuc? Ja. Zdë muna olaj. Ne i thënë Allah skuc, he? Këj tre ka lip, tre ka thonë pengamere lojt. E më pas, aj. Aleisatu salam më tha, o hakim, me të vërtet, parja, mali është i bukur dhe i hamël. Ajtë cili e merë këtë pasuri me bujari, duke mos qenë lakmetar, ka bërë qetë në të. Nërsa ajtë që e merë, duke qenë lakmuës, nuk ka me dhonë Allah bërë qetë dhe s'ka me begatu. Në këtë rast, injën ati njeriu që ha, për që nuk ngopët. Ha, s'gopët. Ha, nuk ngopët, ku e qambete, a ban bismillah as bambete, ama pësa është, ka lakmu shumë asaj, nuk e thët me mas, janë të ngopë që të rruj trupin tem, me ke trupin të punoj, e të baj badet. Dora e lartë, vazhdojmë për nga mirë, thët, dora e lartë është më mirë, se dora e ullët, se ki ka pas merak vetë me lypë. Dora ullët nuk është e mirë. Dora që ka jep, është më mirë që ka jep, aja që ka jep, është më mirë që ka merë. Ma dje thuët sa aja që ka jep, gëzot më shumë sa që merë. Oh. O gjo, shka i duklambe, dora shka jep, është me gëzusëm se ajë që ka merë. Me parametrë tonë, nënkupton se ajë që merë gëzohet, apo? A, se aritja të dëshet vetë, është e kundër ta. Se ajë që jep, ma shumë dhe është Allah, o gjeleshanu. Allah i gëzohet, që të më kërë jep njërë. Me po thotë faknatësi e ndjena i kërë jep, më të madhe e ka, dhe më të gjonë se ajë cili, e me, shqyqër që Allah i ma mundëse une me dhanë. E nuk u bëna për ty une me ma. Kjo është knatësi e madhe. A? Ma dhe thot Aisha, radio lana, gjithmonë kërë ka thonë pasun, kërë ka thonë nga pasurija vetë, sa da ka lëmush, ty e dhone pas ka pas zakoni, ka thonë shërbetojt, nëllu, para se lëmën fukarojës, i ka parfimos ata. Ka pëse pe parfimos, thot kam dëgjurë se që kjo sa da ka, ma shpet për mrike të dora Allahut, se sa mrin të dora e fukarojës. E kam dëshirë, pasurija tjetë e me arome, kanqme. A? Kër të shetë madhe na e banë, amba Allah është e qenis, e vajton që me tërheq me josh klientin. A, së da kohen? Që të kundat e kalp të i kam jepja, për jepja, se në është të batë sa i gji. Tja i kishe vish? Jo, a, ki qef. Kështë njëri i sjosh, a përshini? Ka prac. Edhe ato që ka është e kalp, i ban një qënë hesape. Pas të thotë për nga meri, dora e lartë është majmi se dora e ullët. Që ki hakimi transmitusi, vazhdojnë thotë. Oj, durgre Allahot, beton në emër të Allahut, të cilit të ka dërguar me të vërtetë, se unë nuk kam për të kërkuar më asgjë nga askush, derisa ta lënë këtë dunjë. Pejgamberi ka dhënë, pa ka dhënë një mesazh, si mesazh çortimi. Dhe me ai që lip, e? Edhe është lakmus, nuk ngopa, s'ka më pas begati. Edhe dora që ka jep, është më mirë s'ka merr. Në fjalë, ti të lip, s'është dorë mirë. Ki ka bobeje, ja Resulullah.
pashallojnë cilë është njëllë, s'ka shok, unë e më kur kuna s'ka mirip, për dhej sa dhe pikse dë njëllës. Edhe është të ka ndodhë. Sa dhe kërë kam po bejë për nësen, ma, vdike, kërë në gjotë që edhër. Njëre po bejkëri, e thiri që të hakimin, mas dikës për nga mirë, i thiri mi dhënë dishka, a nuk pranoj. Edhe u meri e thiri, që mi dhënë dishka nga plashka i luftës, a nuk pranoj. U meri tha, o ju musliman, unë dëshmaj për para jush, se unë e dua të japë që ti hakimit, hakin e plashkës luftës, por jeni dëshmetar se kisë për pranon vetë. Këtë dëshmetar se ka marë pjesë luftë, ka hise. Pas këtë kjesët që hakimi e bërën të këtë pejgamberi Allah, për mi dhënë diçka, kur nuk morë dhe sa vdicë, se e ditë i vetën në shmumë, së është minë me lijë. Të na, pa mare, pa turpë, pa ndërgjegje, këtë mire të i ka, shkrujmë socialë në muatë, shkrujmë muatë të e grupa ti, këtë ka pas nevoj, s'ka në mirë, pa disa boje du të më ndryshu në ftyrë, për me zgodore, për me shvit një kërkesë, pa mare, në përmene emrin tanë, emrin e babestanë, e familjes, një pa na, mdukët me keqare e thamë, të na, mdukët u ka ba për atësi i kuqmja, nuk s'kuqmi na, a për këtë në shëtë më tonë të farë mesajë më s'kuq, s'ka mare, për dhe sa shë kuqja është mirë, kur tupe dhe kjo e kuqmja, nuk është alarmant, situatë është katastrofë. Në një atë tjetër, thotë Resulullah, a.s. është më mirë që dykush për juve të marrë litarin konopin dhe të përvej pas ti një tur drush e të mbajtur mbi supën e ti edhe të shes më e mirë se të zgate të lipe dykujt, ndoshta e papa nuk je. Më e mirë a me shpun mal me një sopat, edhe me mush druma spinestane që i ka më e mirë, edhe me shqit me në zirdinarin ose thuj, alo ma thjesht, ma primitive, me shkuna për vendi ku janë me gjubër senet edhe me mbledh e me shqit dhe një karton që nga ma i mirë dhe ma i dashër të ka lau se sa më mësu merë pja tina lipja tina, shko atje pa është në të shmim është do të më në të shmuti për me lipa do të më skuq po, si pas kundrështimit fejës islame pasurja është Allahut mali është Allahut nërsa njëri ju ka të drejt që ta përdora të pasuri është mjetë për të jetuar dhe jo qëllim në vetë vete. Në këndvështimin e fejës islame, pasuria ngrumbullot për arsyet të më poshme. Kam e përmen, për qëfar arsyet? Për të shpenzuar për nevoje familjare. Pse punon të? Qallëm? Mula zdru? A? Mula matu? Për nevojet familjare. Thot për nga mejre a.s. Dinari maj mirë që mund shpenzoj njeri jo është një dinar shka i shpenzon për familje ti sa të konë që e për mos shumë ti këto është e mirë me një adith sa të konë që e për fukara që të sadaka sa të konë që e për jetimin që të sadaka sa të konë që e për fëshien që të sadaka sa të konë që e për familjen tane është shumë më fisht më sadaka dhe më e mirë se për që tërkan se kjo obligime e vladin tanë me rujt gruen tane sa që tërkun se mos vëllë grejot dhe mija pre që tërkuna. Sadi ibn Waqasi ka qenë një prej 10 sahabe të përgëzuar me xhenet në dunjë. Në vitin e haxhit të lamtumirës, Rasulullah alayhis salam erdhi ku thot për të më bërë ziarret, nga që isha i sëmur. Ju drejtova Rasulullah me këto fjalë, "O dërguar i Allahut, siç e shikon, jam shumë i sëmur. Kam shumë para dhe e kam që trashëgimtar vetëm një vajzë timën. Ata ja këtë pasuri që kam, 2/3 pasuri sadaka." Thot, ja, për nga mërë Allah, ja, më zëpro. I thash, e rësëllat, pa të hapë gjysën e pasurijës, më tha, ja. I thash, pa 1/3 e pasurijës, sa të ka? I dërgurë Allahot, që rështë farë mesoj që ka dhonë, tha, 1/3 shumë, është më mi për ty, që të trashëgimtarët e tu, të lesh me pasurijë me madhë, se sa të vafër duke li për për të njerëzve. Por qdo shpenzim që bëm për irë të Allahot, do të marrësh problem për të. Ma gjithë për kafshatën e bugës që jep gruës. Kafshatën e bugës që jep fronë gruës ti, a dinarin, a sadaka, a shë ibadet. Po, pëse nuk e lënë gruën tonë me zgotdurën, me lip që tërkun, me uftyrën dhe ndërgjegjen dhe nderen. Që dhe thotë, së është mirë, më mirë me lënë pasurin familjes tonë, sa me dhënë e sadaka tjera. Së është obligim, individual dhe personal dhe tyrë, se cilët i cili është i martuar.
Dy, për shka mbledhet grumbullohet pasuria? Për të shpenzuar në vepra të mira, në punë të hajrit, në projekte të dobishme që është në favor të familjes, rrethit dhe shoqërisë. Thot pejgamberi i Allahut, në çdo ditë të re, që njerëzit zgjohen, zbresin dy melaçe. Njëri prej tyre thot: "O Zot, jepi atij çka jep. O Zot, shtoja dhe jepi atë që jep në rrugë të Allahut." Ndërsa tjetri melaçe thot: "O Zot, shkatroja, rënoja ai cili është kopras dhe nuk jep." A me ditë duat e melaçeve bën kabull pranuan. Andaj është mirë ta kish natër kur të jepni dinar për një hajrat, ti di çfarë hajrate, mirë ta kish natër tan melaçe bën dua për ty. O Zot, ky dha 50 dinar. Ja çarosë njërit një ushqim, një sendviç, një tost. O Zot, shtoja. Kur tha me shtu, do më thonë vetëm të shtu numri a sasia. Po bërë qëtë jasaj, pak e ki, a me i knaq, gëzosh, ratosh, je komod. Dy, nga dobi të hadithit ishte njoja natyres e njerëzve. Njoja natyres e njerëzve ja lecon shumë qeshjen thirësit në rrugën Allahot. Ka njerëz të cilët joxhen me pare, të cilët joxhen me buci, të cilët me urnek dhe model të mirë. Pra ndaj thirësi e ka mësët e nevojshëm që ta studioj psikologjin në mënyrë që të ketë më thjesht edhe më të njohur natyrën e ndryshme të njerëzve. Në këtë hadith pejgamberi i Allahut na flet për natyrën e njerëzve, e cila e do pasurinë. Në qoftë se biri Ademit do ta kishte një luginë me ari, do dëshironte të kishte dy. Thirrsi ka për detyrë që të njohë natyrën e njerëzve, sepse kështu e ka më lehtë për të depërtuar në mesin e tyre dhe e ka më thjesht të zgjidh me sukses problemet dhe sfidat e tyre. Në këtë aspekt mund të marrim për shembull të mirë pejgamberin Aleyhissalam, i cili për me përfitu zemët e njerëzve, që sa po kishin hyrë në fe, u jep të përfitime materiale. Kam treguar një hadith unë nga urtësitë e plaçkës të luftës, nga luftën e Hunenit, kur pejgamberi Allahut fitoi në këtë luftë, edhe kish pas shumë plaçkë luftës, me mijëra deve ka grumbullu nga plaçka e luftës. Ndërsa na kimi thonë se një deve është me vlerë dhe me pesë sa një Mercedes i kësaj kohës. Me mijëra deve pa të fituar. Ju pa të dhënë nga plaçka e luftës, sa e pa të pranu finë, frekë para një ove, dy ove, pa një muj, Sufjonit, e tjerve, 1500, 60 muaviz, e tjerve, disa që ishen tri, ishen disa të cilët, ishen me entuziazm, që ishen me vrull, sikur që ndolë të tri tonë, që janë me vrull, për që nuk i studion me logik të shëndosh, me faktet mira, po garojnë edhe, nuk mujnë me perceptu politikën islame, një i ri, tha Muhammedit, ja Muhammed, ti s'po gjukon drejt, nuk o mali jotë, ti nuk je i drejt, e kena pas, ligjerat, se kjo është e maj vetën islam, të menu se pi tak valëkit e pengamiri, s'po gjukon drejt, pi e filastore, ku imi në këtu matë vjetrit, thot sa të kërë i tha këtë fjallin, Nisab Abdullah ibn Mesudi i tregova kështu i rasullat ka thonë tyje. Pejgamberi tha uskuq, ta kësha ditë se ka uskuq që ka shumë pejgamberi, edhe shumë u moralu mërzit, ku se kësha përmeni, edhe mas të ditë se përmeni, se është i dhru shumë pejgamberi Allahot, pas e tha oj hak, mjerë për tyje, a ka të dikush të fëtir tukës, më i drejtë se une, Allah në ka dërku me drejtësi muhe. Pas e tha, këthej kukën tha, Rahimullah e khi Musa, Allah i më shërot dhejnë të Musën, o ka të u këdhije, e këthër e bimini, është shqetsuar, është përsekutuar, i shboj pa drejtësi, më shumë se une, ka basavar. Shkaj kam bo Musa e Selam? Unë kur gjo, unë një fjallë më tha, pa Musës shkaj kam bo? Musës kam bo talje, në atë piramidin e ekstremitetin më të madhë, me gjitha ka basavar Musa e Selam. E kjo i rivi kështu tha, e pejgamberi tha, unë jam të dhonë se ka prej njerëzve që i josh me pare, edhe batë simpati dhe dashurin dhe i fesë islame. Ti nuk i nevoj, se mashallah, ti i ngulitur në fejnë Allahot, ti ki stash të madhë, ti drejtash, nëse nuk je bindur se fejnë Allahot, është e vërtet, a du të alon akume më të netë me dinara. A tri dhe ka nevoj, dikuna një darë, dikuna një drekë, dikuna një dalin një piknik, dikuna jep nga tholat për me mja dashuru dhe mja ëmbëlsu islamin. Ky njeri pasaj për nga mërë Allah e tregon se kuj ka qenë koka e havarijgjve, e rebeleve, por për këti njëriut ka dalë koka e havarijgjve, ka dalë leje me një transmitim
I ka thonë, Khalidi, më lejo, ja Rasulullah, të eki kukët ti munafike, ka thonë, jo, se ndoshta ke falë namaz. Thotë, Khalidi ibn Velidi, ja Rasulullah, sa njerëzi falin nga namaz, nga ana formale, jashtë mbretësin, fare se kanë. Thotë, pejgamberi Allahut, nuk jam urdhëruar të vashkepi, apo t'ja qaj barkat dhe gjoksat e njerëzve. Mirë po, nga ki njeri, do dalin breza dhe gjenerata të cilët, do t'a lexojnë Kur'anin, mirë po, Kur'ani nuk je depërton as të fyti, që do t'a lexojnë formalisht, nuk je zhytët, nuk e ndjen në zemrën e imanit, do dalin nga islami, sikur që del që gjeta nga harku. Edhe kështu vërtet ndolli, edhe kështu vërtet ndolli, se disa zona nuk janë me emocione, nuk janë me vrullë, po let vjetrit, të moçmit, ata që jetë vigjilent, sikur se pejgamberi Allahut është larpamës, e ka mëru se pejgamberi është e psharak. Kjo është mësim edhe për tritë të cëtë gurojnë, edhe ezitojnë me të madhe që i qortojnë ata që janë me të vjetit, duke mendu se këto janë dopsu, këto janë dhalbas dunjas, a kjo është dhëretje dhe të reqje rezikshëm, se ka shansa me ronë në devim të rezikshëm. E për nga mirë Allahut, ja përfiton se zemë të rinjve, sa po këshinin në fej, me përfitime materiale. Këtë mund të përdorim edhe ne thirësat për të përfituar jo muslimanët dhe muslimanët që vuajnë shumë në aspektin material. Jo rrasisht në këna të reguar nga urësia e zëqatit, në dhënë e zëqatit, i pët edhe kuna, kategoria e zëqatit, kuna i pët? Për tëtë kategorive, një për me ja përfitu zemrën, me ja përfitu zemrën edhe nësë është jo besimtar i bët, apo është besimtar, pa akoma nuk e ka simpatien dhe dëshirin flak dhe islamit. I bëm që këtë avancuot, fillon më bo pak ma praktikan e kështu me rallë. Për tëse këtë metode ka përdorë, e përdorin edhe të krishterët, atër përdorimi i kësaj metode është më primare për thirrsat dhe shoqatat, duke ndjekur rrugën e lehtëshme në mënyrë të tillë që të fitojmë zemrat e njerëzve. Tre, që është pjesa e fundit, Allahu pranon pendesën atij që pendohet. Bujaria dhe mirësia, fisnikëria e Allahut ndaj robëve të tij manifestohet kur ai e pranon pendimin atij që pendohet dhe kthehet tek Allahu. Në këtë hadith thot Muhamedi selam shpreh shumë qartë, duke thënë Allahu ja pranon tobën atij njeriu që pendohet. Kjo do thot se Allahu ja pranon tobën njeriu që pendohet, megjithëse ai ka një vesë shumë të keq, që është dëshira e madhe për të pasur sa ma shumë pasuri. Me gjitha ta, me gjithë këtë keqen dhe këtë vezë dhe dukurin negative, thotë Allah ja ka nënë qelë, e nëse pëndohet, pasi që është mush me gjënojë mas pasuriz, i ka në përkom porosit dhe mesajët dhe urët Allah, e peth e ka dere në qelë, nëse kish prej në interesim, këthe e tek Allahu. Një ajet kuranor, Allah e thotë kuran, vërtet, unë jam falës, për ata që pendohet, beson dhe vepron veprat mira, pas të qëndon në rrugën e drejt. Allah i lërësuar e ka qërëzuar vetën ti se është falës, që i falë robët e ti, sa do erë që gabojnë, sa erë që gabojnë, dhe me pas taj pendohen, aqë Allah ja falë dhe i donë. Pendimi, pranimi pendimin nga Allahu, të regonë për mëshiren dhe rahmetin Allahut, që ka ndaj robët e ti. Allah i lërësuar thotë, Wallahi u rridu e njëtu ba alekum, o ju rridu ledhine të beun e shawat, e në të milu mejlën adhime. O ju rridu Allahin ju khafif ankum, o khulli kalinsanu dhaife. Vërtet Allah do që të apranon njerëzve, kanë pendimin dhe do shëron për atyve të cëtë e ndjekin, dhe shkojnë mas epshe dhe kanjave, dhe devijun me në devim, që gjithë që Allah me gjithë ata, do dhe për atyve, edhe ato ju e për shprejsa dhe qëllë, dherën atë dritarën e shprejsis dhe i mytit, pendonu, wallahu yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah do mu valetsu më të lehtë për juve, se mund mjolon vazhdoni, po her pasar Allah ju çon mesazhe që mu kthi, wa khuli khalisana dhaifa, edhe pse njeriu është i krijuar i dopt, tepër i dopt. Pendesa apo pendimi e njeriu për mëkatet që ka bër është hap i parë për shërimin e sëmundjeve dhe një mekanizëm i mirë për pastrimin e shpirtit. Njeri i cili e pranon se ka bërë gjuna dhe mëkat, e ka hedhur hapin e parë dhe e vazhdon të hedhë hapat e tjera të sigurta derisa të largohet përfundimisht nga gjunahi. Në këtë rast ai dëshon që të fitoj kënaqësinë e Allahut duke e bërë vepra të mira. Ky është programi të cilën fton feja islame ndryshe nga të tjerët që janë skloglatistët apo psikologjit që mjaftojnë vetëm me pranu fajin, kaq mjaftojnë. Tëna jo, pranimi është punë e parë. 2, keqardhja, pishmanlëk ishtë një dytë. 3, të heqesh dorë nga i mëkat dhe nga i krimi apo nga shoqëria keqe, me këta plëtsohet dhe pranohet kush
Teubja. Andaj Allah ka thënë Kur'an në shumë ajete, ja ju lidhina amenu, tubu ila Allahi teubatan nasuha. O ju që kene besuar Allahun, pendoni të Allahu me një pendim të qiltër, të mis, të kulum, pa kurva propadhije, vetëm për i të Allahot. Jo vetëm thjesht, me pendim të sinqer. Pendimi le gjurma tek njeriu, si për shembull, edhe me këta e përfundojnë, një, hap njeriu të rrugën e shpresës, për pastrimin e shpirtit në mëkatët. Kjo shpresë e re, e qetson atë shpirtërisht. Dhe tash ma e shikon jetën ti me një kërën vëndërshën ndryshe, ku mbizotron optimizmi në vend të pesimizmit dhe jetës uzim. Dhe kjo është interesant, breqit e topës. Se kur bandi tope, nuk e shë ma zi vetën. Kini farimiti, o të të qile bardha. Se s'ka tope, ba gjuna, i, qëto jeta. Me në fjallë, gjurma të mira dhe pozitive le, nëse njëri ju e apë zemën për Allah dhe pendohë. Dë, pendesa e bën njëri ju në që të respektoj dhe të avlerësoj vetën. Kjo është një shtyrë dhe motivim i mirë në formimin e personalitetit e njëri ju. Që gëzon një qëtësi shpirtërore. Tre, pendesa që njëri ju të njëri ju nga njënjët e frigës, sepse njëri ju më katara është i shqetsuar. Dhe kjo e pengon ata që tesë për para. Kur pendosh, hika e fobia dhe friga. A, jem a i lumë, jem a guzimtar, ta është bërë për të mira. A, kur këtë gjënoje, tutës, ishko të vdekja, për mu e s'ka ditë bardha, për mu, atë pendimi, ta hek, ta në shkallon, këtë vez dhe këtë friksim. Epilogi i fundit, shemë dhe njëri që është ka mësë dënjas, Lugin, e ka përmen në gjarë e fundit, të regohet se një njëri, se njërë një mbret, që zotron të shumë toka, i thot një plakit vjetër, ti do të nisësh nga pallati im, nga kjo drejtim, e do të vazhdosh të ecësh sa të duash. Në momentin që do të ndalësh, do të amasim distancën nga pallati im, drejt e vendi ku e ndalë, dhe do të jap aq pronë nga toka që ka unë zotroj. Për kuptoni? Prej këtujt, edhe he, cët, ku të ndalësh, prej këtujt, ku e ndalë, qa që ka më të dhonat tokën, parcelën e madhe. Hama, njeri ju lakmusa, plaku, i knaqër nga oferta bujare të mretit, fillon të vraponte që të kishte sa më shumë pronë. Vrapoj, deri sa u lodhë. E më pas, filloj të ecëte. Ecë, deri sa u lodhë. Më në fund, u ndalu nga të ecëmet. Por nga lodhë e tepërt, u shtrej barkas, dhe duke qenë se ishte lakmitar i madhë, i shtrej dhe durt, që të përfiton se sa më shumë. Pas më mund me kam, a u ka lodhë, më nodhë dhe me dohë. A i bodhe këtë tu, po. A, mashtrimi dunjas. Mirë po, nga që ishte i lodhër, shumë, zemën e i pushoj në vend dhe vdic. Mbreti që e bo e ndiqte nga mbra pa me kal, i tha shoshruzve, arsenalit, matë një gjatësin e ti, përgatit një gjenaze, e pas të e vorosne, sepse njëri ju nuk me nga kjo bot, më te përsa, mas e gjatësin së ti. Qatë sa zhigatë, edhe ka përfundu. Këto ishe fjallë të cëtë më kujtuan rrët këtë jaditit, një spjegim në pika të të shkurta, duke lutë Allahun Gjeleshanu. Allahu na hek lakmin e dunjas nga zemrat tona. Lusë Allahun Gjeleshanu Gjelalu, që na boj e pra tyre që jemi të knaqër, edhe mjaftu shumë ata që në ka ba Allahu. Ata që në ka ba Allahu rrësk, ti jemi razim ata. Lusë Allahun Gjeleshanu, Allahu të na boj e rrësk të ubën pendimin, para se me vdek. E nëse vdesim, shkujme të Allah i faqe bar, me iman, edhe në punë të mira, lutë e jo në fundë të është, walhamdulillahi, rabbil alemin,